Le të shohim në një koment deri. Durrësi akoma furnizohet një orë në ditë, ndërsa ju thoni 24 orë, b b b orë të çun. B. Po mirë Allah të shis, për që Durrësi me një orë ujë në ditë? Hajde Allah në Tiranë, ke këtu plot një orë e gjys dy shko zakonisht. Hajde Allah të shis që keni këto vitit 2025, ankoheni ala për ujë. Merre ujë në dyqan. E, si që morën gjithë, domethënë. Pse ne që na gjene që morëm ujë kështu me të bleme? Ha? Që na gjene? Ha, po përtoni me majtë bidonat. Rrela në një ndine për këto aty e mushin ujtin me kova hekri me uturaka me gjona në s'ankohen kur vje puna. Jo më jo të shi kot në kot. Që janë këto ankesa, Allah? Kena i gjë konkrete, jo ujë. Ujë, thot, s'ka ujë. S'ka, s'ka, Allah, prit kur të vi, ose mush depozitën edhe ja, u zgjidh. Unë të shi, po mundohem me ju fut në Europë, ti thu s'kena ujë. I Allah të shi, ose bëjmë kështu, votoni mu në ja 2, 3, 4 mandatet e ardhshme, edhe mos ngel shaqor, vdek gjallë, po si bona 24 orë ujë në muj. Edhe mos ne ta shohim mos e këtë punë e ujit se një më dy e ankoheni kot në kot. A ne në Afrikë nuk kanë ujë fare, në prap i ke gjithë nga 2 metra me musqe, me gjona, të servit. E në prap s'ankohen. Imagjinoje ju për ju ujë orë më ditë. Që është këma betë Allah dhe shi, ikën e mos komentoni më kështu kot, mos harroni me datë 11 maj të votoni për Partinë Socialiste për një Shqipëri më të mirë, edhe së shpejti, edhe në Bashkimin Evropian, edhe ujë të keni 24 orë në muaj, siç e thash. Hajde shi.